Po, katër vjet e fundit që punojmë në gastronomi, jem pjesa më e kërkuar në Kosovë. Çdo foqe e çdo restorantit e kafës, jem na që kërkuam më shumë ti. Jem na ata Target. që ka nevojë çdo vend për neve. Jem domethënë shtresa më shumë ti kur kërkuam. Domethënë na tash po dormi që nuk jem kafshë, nuk jem shërbëtur çkelt. Domethënë ka filluar mi marr të drejta kamari, ka filluar me pas një furt shumë atë modhe që e kem pus. Tash të ngrit edhe zonin. Po. Kjo është edhe një plus shumë i Është madh për shumë i të tjerë madh, edhe për projektet tona. po fulit tash e pjesa dhe e menaxhera në atë kukur, ka pas rast në qovë se një kamarjerë konë shumë i smut, s'ka do 2 ditë në punë, 3 ditë është zavendësu me tjetër kanë, nuk ju ka Do për... me thonë, menaxheri ka një rolin edhe të drejtorit, a? Do me thonë, te në 4 vjetë e fundit pru, edhe drejtorit. Do me thonë, për më konë një menaxheri, suksesën gjithë mund në dosh më shkel pënturi, Për me marë pozitën pasaj pa tjetër. aje. Pas ditën e shumë sene tje lavdautat. Po së të tash, kur jetojmë këtë kohë në 4 vjetë e fundit, është e pjesa që e kam po që njerë që kam nevoj për kamarira, shankiste, kamarira, kamarire, gjithë shka. Kretë do me thonë, veç ka fillu muni kamariri, tamam kamarier, Po, i si në shpit vlerësum, vetë. i vlerësum. I vlerësum si në shpit vetë, në që se një njerë nuk punën si në shpit vetë, atër e skora ati asë njerë. Për një me është diçka që këto historitë nga bojnë edhe mu emocionu shpesherë, se për një me jënë të pakt, ata që dhe dalin edhe folin, qo publikisht, qo. Tavolinat besoj tona, gjithmonë flitet kjo, në shoqëri, në redhë, në... Po, publikisht jënë të rallë, me thonë të drejten, i shkon, i shdo është sa ma shumë e dalë, sa ma shumë e folë. Se ti duhet me pas meritat e veta dhe me kërku qëto që do me thonë e meritan, fundi fundit. Ka të zëmë bujarë edhe diçka tjetër, që janë cilësit kryesore që për shama përmënej duhet me pas një kamarjer për më ka një sukseshëm edhe mësë me u përullë, do me thonë djerin qatë pikë, a duhet me dit në kodrën e qasaj, apo thjesht në ashta, thjesht hajse pe provoj diçka. Gjithmonë thash Bullneti ka mohu numër 1 edhe menaxhimi që menaxhon situatën te kur të punojsh në vendin qyt. Thash vjet që i kem bona, po di me menaxhu pak a shumë sjelljen e njerëzve ndaj një kamarie kamarierës. Edhe kem arrit krejt çka kem arrit është mosha na i ka bëu, provoja na i ka bëu me menaxhu situatën. Nëse ki të bësh me një klient dopt me një të mirë, me menaxher të mirë, me menaxher ju të mirë, dhe me thonë, provoja edhe vullneti me mbrojt punën tone, drejtësien tone, që sot për sot që e bojnë punën.